Kosova nuk ka përparuar sa i takon njohjeve të reja, por edhe ka zbeur marrëdhëniet me vendet mike si Amerika për shkak të mos pajtimeve publike si për çështjen e demarkacionit e të tjera, vlerësohet në raportin e Institutit të Prishtinës për studime politike. Ajo që ka vrehet është që trendi në vitet e fundit është në rënje e njohjeve dypalshe. Njohjet, shumica e dërmuese e njohjeve kanë ardhur në periudhën 2008-2014. Pas vitit 2014, Kosova me vështirësi ka menaxhuar të siguroj 2-3 njohje në vit. Nuk bëm përjashtim as vitit 2018, ku deri tash ka vetëm një njohje nga Barbados në shkurt të vitit 2018. Nga ana tjetër, drejtori për çështje rajonale në Ministrinë e Punëve të Jashtme Fitim Glareva tha se tërheqja e njohjeve të Kosovës më shumë ka qenë një propagandë serbisë, pasi që ministria nuk kanë pranuar asnjë letër zyrtare nga këto shtete që kanë tërhequr njohjet. Ka qenë vazhdimësia asaj që Serbia ban që nga pavarësia, po edhe më herët që i ka dy shina në raport me Kosovën, njëna që është sitush të aminoj shtetësin, subjektivitetin asoj që kemi arrit një deri sot, edhe pjesa tjetër për cëllë në përdo myqën, po është ajo shina tjetër ndarja Kosovës një farforme prej integrimi e mbejt. Drejtori Qendrës Kosovare për Studimet të Sigurisë, Florian Qehaja, tha se tri sfidat kryesore të politikës e jashme të Kosovës janë shteti i Serbisë, mungesa e kapaciteteve diplomatike, si dhe lodhja ndërkombëtare në Kosovë. Po, tendencë për ta shtyrë dhe të Kosovën, në sidomos në mekanizmat ndërkombëtar, për drejso e kemi problemin me Serbinë, sepse gjithsesi që këto shtete partnere po janë në konfrontim do të thotë me shtetet mëdha, sidomos me Rusinë dhe Kinën, dhe thjesht ka ndryshim prioriteteve. Shtetësinë e Kosovës për 10 vjet e ka njohur 115 vende sovrane, ka vendosur marrëdhënie diplomatike me 80 shtete, kurse aktualisht ka mbi 40 misione diplomatike të hapura dhe është antare mbi 50 organizatave ndërkombëtare.